Salian, ke gjë për thëmë për këtë momentin e demonstratës, si do tjetë protestës, si do tjetë në datën 22 dhjetor? Diskutim, është domosdoshme, kam kërkuar në shtator dhe kam edhe në bisedat që kam bërë për këtë formë në organizimit të njëshëm me muzike dhe me të folur, kam qenë jo dakord. Unë mendoj që Partia Demokratike duhet organizon të protesta revolt që ditën e parë të skandalit të zëvendës kryeministres. Nga ana tjetër, besoj që ka pafundësisht arsye për të protestuar dhe për të dalë në shesh qytetarët në çdo moment, i takon Partisë Demokratike të frymëzojë dhe të bëjë të pamundurën për t'i nxjerrë në shesh. Mos harrojmë që vetëm një javë përpara, mos gabojmë, në Bullgari për shkak të protestave masive, për shkak të paralizimit të jetës politike, për shkak të derdhjes në shesh të qytetarëve, kryeministri u largua. E njëjta gjë në Serbi nuk është se u largu presidenti, por detyroi të largonte qeverinë. Për një vit me radhë e keni parë që kanë bllokuar pothuajse çdo qytet në Serbi. Të njëjtën gjë duhet bënte edhe opozita dhe kam kërkuar që në shtator që duhet kemi protestë. Më vjen mirë që Partia Demokratike tani të gjithë po themi bashkë, jam dakord që data 22 duhet të jetë një protestë kombëtare për të reaguar për korruptimin moral, politik dhe ekonomik të qeverisë Rama, për largimin e 40% të popullsisë nga Shqipëria, për korrupsion, për taksa, për 1001 arsye që besoj kemi thënë në çdo moment. Zotri, tani do mblesh të bëj një parashtrim për atë që the për rrudhjen, se ka rëndësi ajo, për rrudhjen e Partisë Demokratike, se po themi ka një arsye edhe pse unë edhe një grup demokratësh po themi po bëjmë një lëvizje të tillë. Pra, çka ka ndodhur në Partinë Demokratike për të folur hapur? Ka, po themi, dy qëndrime në Partinë Demokratike. Një qëndrim është që jemi mirë kështu, edhe na e ka fajin Rama, dhe sa herë humbim zgjedhjet, që po ndodh deri tani dhe 7 muaj, po bën 8 muaj nga zgjedhjet. Është një qëndrim zyrtar, kryesisht nga këta që me të drejtë e tha zoti Abilekaj, pra aty kemi dy qëndrime që janë disa që janë rrogtar dhe disa që sakrifikojnë. Pra disa që janë të privilegjuar nga demokratët, dhe që mendojnë që demokratët ja u kanë borxh për herë që ti shtyjnë, që ti ndihmojnë, dhe këta mjafton që të jenë aty se janë shumë të rëndësishëm. Dhe fakti që ishte ky qëndrim, po themi, nuk po ndryshonte deri në këto momente dhe nuk kishte ndryshuar, kam menduar personalisht, edhe po themi pastaj edhe me kolegë tjerë, që duhet të themi disa të vërteta ashtu siç janë. Dhe ju e keni pyetur aty që çka kërkon Saliani nga Partia Demokratike. Jo. Unë kërkoj. Është retorika, jo. Pyetja që kam këtu. Po të ndjek retorikën pra. A pyetja që bëra unë tani është. Një sekondë se do. Zotri, ti mbrin deri te flamurit. Do ma lesh, jo, kam rrit deri atje se është. Do ma lesh ta përfundoj se. Po përfundoj pra, po ti do të jesh konkret në pyetjen e unë. Nuk e kam nisur. Ose s'ke përgjigje. Mund mos e kesh. Unë nuk e kam. Sali Berisha, zotri, është një aset elektoral për PD-n sot, apo është një bare madhe për të zotria në krah? Kolegu tent, antari tjetër i kryesisë, tha, nëse ai do të jetë një menaxher, mund të jetë në ata që janë mbledhur aty, mund të jetë tot një aset. Tani, unë e kuptoj që këtë kemri, do më lesh ta përfundoj edhe të vinë fund të përgjigjes. Emrin e kam ose tani, aty nuk janë mbledhur alienët në Partinë Demokratike. Unë jam politik, por nuk them po dhe jo, do ta them në fund. Po thuaj pra. Po pritet se kam narrativën, dhe po të them çka kërkon. Unë kërkoj atë që kërkon çdo demokrat, po që është domosdoshme sot edhe për gjithë shoqërinë. Kërkoj që Partia Demokratike të jetë parti fituese. Mund ta kërkoj unë këtë? E kërkojnë demokratët e Partia Demokratike. Vjen nga Marsi një dhe merr vendimin që Partia Demokratike të fitojë. Unë po them me këta që janë. Do ta përfundoj apo po përfundoj edhe ta ndaloj, pse mbaroj emisionin. Do të përgjigjem vetëm me po jo dhe mbyll. Nga Marsi mund të vijë. Ka njëri po jo nuk vjen nga Marsi mo jo. Qëllimi është si fillim njerë. A duan demokratët që Partia Demokratike të jetë fituese? Unë besoj që po. A ka mundësi Partia Demokratike që të jetë fituese? Po. A vjen Partia Demokratike kështu siç është pushtet? Unë mendoj që jo, zotëre. Kështu siç është Partia Demokratike, me sjelljen që ka Partia Demokratike, jo partia, drejtuesit e Partisë Demokratike sot, Partia Demokratike e Shqipërisë nuk vjen dot pushtet. Ju thatë Partia Demokratike është rrudhur, unë po ju them, pa cilët kanë qenë alarmet edhe tek unë që e kam nisë në këtë moment. Por zotëri, ka pasur zgjedhje të pjesshme, Partia Demokratike ka marrë
2500 vota thuajse në Vlorë nga 260.000 votues sa ka Vlora. Kemi marrë 2600 vota në Berat. Kemi shkuar 1700 vota në Cerrik. Kemi përfunduar 1000 vota në Tepelen. Pra po të mbledhësh gjithë votat në 5 bashki që u bën zgjedhje pjesëme, Partia Demokratike nuk merr dot një mandat. Dhe këto janë shenja alarmi që një politikan duhet të lexojë. Dhe të gjithë politikanët e Partisë Demokratike, përfaqësuesit duhet të lexojnë. Tani çka ka ndodhur? A është mësuar, është ratuar Partia Demokratike me humbjen? Unë besoj që po. Shumë drejtues të Partisë Demokratike sot janë ratuar me humbjen dhe nuk lodhen për të qenë fitues. Sepse arsyet mund të jenë të ndryshme. Ka një privilegj më shumë se disa tjerë, është simptom e njohur që kjo sëmundje e opozitarizmit që rri dhe mendon që ke disa privilegje edhe disa të drejta më shumë se tjerët edhe rri rehat. Kemi humbje seriale në Partinë Demokratike dhe njerëz që humbin në mënyrë seriale, po ndërkohë nuk mbajnë asnjë përgjegjësi. A ka sot Partia Demokratike largësi nga demokratët? Ka, po tregohet. Fakti që po mbushen sallat tek ne, edhe tek takimet që po bëjë, tregojnë qartësisht që drejtuesit lokal të Partisë Demokratike janë të pakënaqur, janë të pavlerësuar, janë të neglizhuar, janë të braktisur. Dhe ne nuk mund të themi vetëm po braktisë Edi Rama qytetarët, siç i ka braktisur edhe ka shkretuar Shqipërinë, dhe ndërkohë drejtuesit e Partisë Demokratike nga ana tjetër neglizhojnë dhe të braktisin demokratët. Ne sot kemi mungesë përfaqësimi, zotëri. Edhe zotërin që e kenë krah ka 35 vite në Partinë Demokratike. Nuk i është dhënë mundësia. Prit me ta përfundoj se do vite tek pyetja se nëse nuk ta them. Unë do bëj pyetjet e mia dhe ti duhet më japësh përgjigje. Unë do t'jap përgjigjen pasi ta bëj narrativën. Sepse nëse nuk e bëj plot, nuk jap dot përgjigje. Është narrativ që ti e bën në sallë. Po nuk kuptohet. Në Elbasan, Gjirokastër, unë bëj këtu dhe kjo për të ardhur tek logjika, çfarë është njëri tjetri. Po mbrit e logjika, i the plot gjëra. Pra the 100 gjëra që Partia Demokratike nuk i ka. Ç'është konkluzioni? Nuk i thash pra. Konkluzioni është që duhet ndryshim. Do t'i numëroj unë. Konkluzioni është që duhet ndryshim. Po unë s'e kam nis akoma. Unë nuk e kam nis, ti them. Si luajt i fen, pastaj ti pas ardhës të bësh. Do të them këte unë, nuk të Berisha Barr ne kemi pyetjen. Pyetja nga Berisha Barr. Pyetja është, apo a aset? është Barr apo është aset, pra është kjo? Po ti them unë këtë? Po. Po pra, duke thënë këto do vi tek se me kë lidhen këto, nuk lidhen me ju, se ju s'keni vendimmarrje. Kur ta thrasësh vetë. Me këto që thua ti ai është Barr për mua. Po prit pra, tani të them një element tjetër. Mungesa përfaqësimit. U vendosën disa rregulla. Ai që do të marrë më shumë vota, do të promovohet. A u vendosën ata që fituan në primare? Jo, nuk u vendosën. Dhe me qenë se u lodhe, po ta them, nëse nuk rregullohen disa element që janë shumë të domosdoshëm në Partinë Demokratike, është e vështirë që Partia Demokratike të jetë forcë fituese. Tani të përgjigjem drejt për drejt. Sali Berisha ka një numër të konsiderueshëm votash që mos bëj debat me ju që ka kaq apo ka aq. Pra, për shkak se Sali Berisha është simbol në Partinë Demokratike, ka 35 vite në Partinë Demokratike, Sali Berisha do të ketë një numër votash gjithkohon. Por ky numër votash është i pamjaftueshëm për të sjellë Partinë Demokratike në pushtet. Dhe ne duhet që të gjejmë mekanizmin që të kalojmë përtej votave që Sali Berisha ka në Partinë Demokratike, që Partia Demokratike të jetë parti fituese. Si bezga? Jemi dakord? Kur të më bësh pyetjen tjetër do ta them. Do ta vazhdoj se pastaj do më thuash që jo, nuk do ta vazhdosh. Që pse e vazhdon. Pra kjo është për thua ti që Sali Berisha është njeriu më i rëndësishëm aty. Unë nuk thash këtë, se ka zëra që thonë që Salianin e ka futur Sali Berisha. Po ku e dëgjove ti që është njeriu më i rëndësishëm? Po duket se kush më ka futur, se shif gjithë rrogtarët e PD-s janë turrur duke thënë lloj-lloj. Po pra, nga Afrika e kanë futur ata skret. Tani. Se mos e ka futur doktori tonë dhe na hoqin ne. Se ata atë punë kanë. Po jo, nuk kam as. Ata për shembull nuk i merr asnjërin punë. Zotri. Pasroje. Një pjesë të mirë. Ju përgjigjem drejt për drejt edhe kjo. Mua as nuk fut dot njeri, as nuk fut dot njeri. Jemi në rregull me. Thete Saliani, pra Saliani thonë që ka futur Sali Berisha. Jo. Dhe nuk e thash, nuk ka futur doktori. Nuk e thash as këtë tjetrën që thatë ju, që është kështu apo është ashtu, thash këtë gjë, që është i pamjaftueshëm që me votat vetëm të tij Partia Demokratike të vijë në pushtet. Dhe është, po themi, domosdoshme që të thuhen, unë nuk jam si ata që po them që fajen e ka me metër, se s'din dhe gjë ai tjetri. Pa diskutim që Sali Berisha ka përgjegjësinë e vet tek lista që ishte një gabim, ka përgjegjësinë e vet tek mos
kërkesa e llogarisë ka përgjegjësi tek mos të gjitha këto paqartësitë strategjike që ka Partia Demokratike, pa diskutim. Pra unë këto i kam thënë në çdo moment. Por kur ta kem kohën prap, po të them dhe elementet e tjerë që unë mendoj që i ka si problematika Partia Demokratike. Dhe pastaj diskutojmë tek